Prokuroria e Gjirokastrës ka konfiskuar pasuri me vlerë rreth 3 milion euro të ish-kreut të komunës së Lazaratit Dasho Aliko. Hetimet zbuluan se pasuritë e tij nuk justifikoheshin nga burime të ligjshme dhe u bllokuan me kërkesë të organit të akuzës. Operacioni i konfiskimit përfshin një listë të gjatë pronash të paluajtshme dhe aktivitete shtregtare të përqendruara kryesisht në Kordhoc, Lazarat dhe qytetin e Gjirokastrës. Konkretisht, prokuroria sekuestroi disa truall me sipërfaqe të konsiderueshme, një banes, një karburant, disa magazina, një lokal, zyra dykatëshe, një nyje betoni e toka bujqësore. Shumica e pasurive janë të lokalizuara në zonën e Kordhocës, ku Aliko duket se kishte ndërtuar një perandori private. Hetimi pasuror numër 2 i nisur në vitin 2019 çoi në identifikimin e burimeve të dyshimta dhe të pajustifikuara të pasurimit të Alikos. Sipas prokurorisë, asnjë prej këtyre pasurive nuk ishte krijuar përmes të ardhurave të ligjshme. Në njoftimin zyrtar theksohet se konfiskimi u krye në bazë të ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit dhe korrupsionit nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë. Prokuroria e Gjirokastrës ka deklaruar se ky është vetëm një hap në luftën ndaj pasurimit të paligjshëm dhe do të vazhdojë me hetime të tjera për raste të ngjashme. Ndërkohë, emri i Dasho Alikos përmendet si një figurë politike me lidhje në strukturat lokale të Partisë Demokratike, çka e bën rastin edhe më të ndjeshëm politikisht. Deri më tani nuk ka një reagim zyrtar nga Aliko apo nga Partia Demokratike.